Unë jam Kujtim Gjuzi dhe jam në after party të Princesh Luanës. Mendoj se 1 milion dollar janë pak. Një shok i ri. I pari që thotë të dua. Buzdedit është ma bukur. Kërkoj maksimumin. Më mirë ball për ball. Më mirë 10 minuta për para. Nuk duhet t'i humbasësh të dyja. Keroncat janë vrasës. Më mirë të thyesh ligjin dhe të burgosës se sa të thyesh një zemër. Vajzat e Shqipnisë janë të gjitha princesha. Më tepër lule dhe ato t'jenë natyrale. I kuq është gjaku i shqiptarve, por bluja është zemra ime. Të dy janë jashtë loje. Këto ishin përgjigjet e mia, na bëni subscribe në kanalin e Princesh Luana Vjollca.